Văd mă, bă, să... Zonja dhe zotri, mishë ndërruar, me lejoni që të falenderoj kryeministit Kovacevski, kryetarit Vučić, kryeministit Rama, që ka mundësi të të drejtojmë në emër të Bosnjë-Hercegovinës. Jam falenderues që kam nderin të transmetoj qëndrimin ton për Ballkanin e Hapur, edhe pse Bosnjë-Hercegovina formalisht nuk është antare e këti projektit. Unë sinqerisht shpresoj se unë që vi nga Bosnjë-Hercegovina dhe i fundit që vi nga Bosnjë-Hercegovina dhe flet në një vend si mysafir apo si vazhgues, dhe çdo kush që do të vi pas meje do të flasë si antar fuqiplot i Ballkanit të Hapur. Bosnjë-Hercegovina për fat të keq nuk ka konsenzus për projektin e Ballkanit të Hapur. Nuk ka përgjigje serioze pse. Nuk ka as përgjigje negative. Thjesht është një heshtje. Nëse keni iniciativë të shkruar, ajo qëndron në një sirtar të atyre që duhet të vendosin. Si pas me, shkaqet janë një pjesë e paragjykimeve nga e kaluara, për atë kush është propozues e kësaj iniciative, kush do të përfitoj nga kjo iniciativ, a është e kjo zëvendësim për Ballkanin Perëndimor apo për Bashkimin Evropian, ka pasur edhe ndikime politike të grupacioneve të caktuara që vlerësonin se ajo do të ishte një mos sukses nëse iniciativet të tilla do të ishin pranuar. Normalisht në Bosnjë-Hercegovinë çdo herë ka ndikim nga anësh, nga anë individve, ambasadave të caktuara që vlerësojnë se Bosnjë-Hercegovina ende nuk duhet të jetë pjesë e Ballkanit të Hapur. Në këto rrethana, kur e mora aftesën, u mendova a të vi në ohër apo jo, dhe nëse vi, çka t'u them, të arsyetohem, të kërkojin arsyetime për atë që nuk kemi pasur guxim në dy vitet e fundit që të marim vendim dhe të aderojmë në Ballkanin. Jemi dëshmitarë se parashtrojnë edhe pyetje në përmjet medjeve të Bosnjë-Hercegovinës, të atyre që janë kunder aderimit të Bosnjë-Hercegovinës në Ballkanin e Hapur, çka bëjë unë këtu? Ndërsa unë jam këtu, sepse e di, se të gjithë komuniteti biznesit të Bosnjë-Hercegovinë absolutisht e mbështet projektin e Ballkanit të Hapur. Dhe se komuniteti biznesit dhe për mua është parakushti themelor i zhvillimit të shoqërisë sonë. Këtu jam sepse e di se numri më i madh i qytetarëve të Bosnjë-Hercegovinës mbështet këtë projekt. Këtu jam edhe për shkak të faktit se përfaqësuesit e Bosnjë-Hercegovinës marrin pjesë në të gjithë negociatat në nivele teknike që janë në kuadrë të Ballkanit të Hapur. Dhe se ne jemi të gatshëm të nëshkruajmë dhe të pranojmë të gjithë marrëveshjet në atë çast kur për atë miratohet një vendim politik. Këtu jam edhe për atë se jam i sigurt se kjo është e mirë edhe për komunitetin tonë të biznesit, edhe për qytetarët e Bosnjë-Hercegovinës. Jam i sigurt se Ballkani i Hapur mund të iniciojë një potencial të përgjithshëm ekonomik të këtij rajonit. Dhe këtu jam, sepse jam i sigurt se Bosnjë-Hercegovina më vonë se më herët do të bëhet antare e Ballkanit të Hapur. Sa më herët, mendoj se këto në teton për 5 muajve, duke pasur për fjalimin e Zotit Escobar, mbështetjen e tij për Ballkanin e Hapur dhe faktin se drejtohet nga Sarajeva, më jep mundësi të besoj se Bosnjë-Hercegovinës do të jetë shumë shpejt pjesë e Ballkanit. Jetoj në problemet tona ku shumica e këtyre vendeve në këtë çast është e përballet me rritjen e pakontrolluar të çmimit të energjisë, të karburanteve, ushqimit,
me frikë se jo vetëm çmimet, por ato të kenë, do të jenë në dispozicion, ato të ketë. Dhe mendoj se situata shumë e ngjashme me atë të fillimit të pandemisë. Nëse u kujtohet se si është dukur ajo atëherë, kemi mbyllur kufijt njëri tjetrit, kemi filluar ti numërojmë vetëm të sëmurit tonë dhe ti individuojmë në lista tona. E kemi ruajtur atë që kemi dhe jemi përpjekur të kemi vetëm për vete. Por, pastaj, Aleksandar Vučić ka filluar të dhuroj vakcina, jo të shes. Dhe atër u hap një fotografi tjetër në lidhje me këtë situatë. Tani gjendemi në një situatë shumë të ngjashme. Vetëm marrim paralajmërime nga institucione ndërkombëtare financiare, Bashkimi Evropian, pra atë normalisht edhe të ekspertëve tanë nga energjetika, posaçërisht, që mundohen kush do të jetë më pesimist në vlerësimin e çmimit të karburanteve dhe ushqimit në periudhën që pason. Për fat të keq, askush, pikërisht askush, nuk flet për atë se si të zgjidhen këto çështje, këto vështirësi. Askush nuk flet se si të kompenzohen mungesën e karburantëve dhe energjisë, si të luftojmë kundër rritjes së çmimeve, si qytetarët tonë të mbijetojmë dimrit. Ka ca iniciativa, mos bleni këtu, mos bleni atje, por ajo nuk zgjedh problemet tona. Për hetë të parë mbrëm, në darkën tonë të përbashkët dhe gjove iniciativë për këtë, se bashkërisht duhet të përpiqemi të gjejmë këtë zgjidhje, të formojmë grup punues, apo si të da qojmë, të ekspertve që së pari do të meren me analizat dhe edhe me propozimit e zgjidhjeve të përbashkët për tërë këtë rajon. Për këtë shkurtimisht tha edhe kryetari Vučić në fjalimin e ti, por është dhe diçka që ka dëgjova më mirë diçka që kanë dëgjuar për zgjidhjen e problemeve të lidhura me energjinë, ushqimin dhe çdo gjë që na pret në 6 muajt e ardhshme. Disa fjali në lidhje me gjendjen e Bosnjë-Hercegovinë, ne jemi në periudhën parazgjedhore. Periudha jonë parazgjedhora zgjat 5 muaj, dhe është me gjata në Evropë, dhe kjo i përcakton marrëdhënjet tona, raportet tona, politikat tona. E di se për ju shumë, është shumë vështirë të kuptoni rrethanat politike në Bosnjë-Hercegovinë, edhe ata që kanë më shumë informata vështirë mund të nxjerrin në konkluzione. Për fat të keq, ata nuk na kuptojnë mirë edhe ata që kanë marrë autorizime të marrin vendimin e Bosnjë-Hercegovinë, të ndihmojnë Bosnjë-Hercegovinës, kurse ata më shumë bëjnë dëm dhe bëjnë paqartësi të tjera. E pam një vendim të tillë dje, ku në asnjë mënyrë nuk do të ndihmoj zgjidhjes së problemeve tona në Bosnjë-Hercegovinë. Po një gjë dëshiroj ta them, dhoma ekonomike në Bosnjë-Hercegovinë bashkëpunon me dhomat ekonomike të rajonit. Kemi bashkëpunim të shkëlqyer. Komuniteti ynë i biznesit bashkëpunon me afaristet e të gjithë këtyre vendeve për të cilat flas sot. Punëtorët tonë turistik bashkërisht i koncipojnë ofertat ekonomike dhe ata nuk do të ndalë ndonjë problemi ynë politik apo mos marrveshje ynë politike që të përfundojmë këtë proces. Dje isha e pash Shën Naumin, kisha rastin të shoh panelin. Normalisht ka polici rreth juve, njerëzit u njohin, një qytetar mu afrua dhe më tha parafrasisht kështu: bëni, ju lutem, bëni atë Ballkanin e hapur. Hapni kufit. Në mundësori të jetojmë si njerëz, siç kemi jetuar në të kaluarën. Unë e kuptova shumë mirë. Unë të gjithë juve u ftoj këtu që të bëjmë Ballkan tamam të hapur, ti hapim kufit tonë, për lëvizje të papeguar të njerëzve, madhrave, kapitalit, ideve, të mundësojmë që njerëzit tonë të jetojnë si njerëz, si që kanë jetuar në shtetin tonë të përbashkët. Ju faleminderit.